Skandali mikrokredive ka prekur një numër të lartë qytetarësh dhe kjo çështje duhet të ngrejë në alarm institucionet. Kështu e nis letrën Presidenti Republikës Bajram Bega i drejtuar kuvendit dhe komisioneve parlamentare. Madje duke vënë dyshim se sistemet mbikëqyrëse nuk kanë funksionuar ose janë penguar qëllimisht. Viktimat të mashtrimit me mikrokredit kryesisht janë bërë një numri lart individësh të cilët i përkasin shtresave vulnerabël dhe sisteme mbikëqyrëse ngrihen për të mbrojtur së pari këto shtresa. Përhapja në një masë të madhe njerëzish dhe për një kohë relativisht të gjatë e kësaj skema abuzimi, ka krijuar hapësira për të hedhur dyshimin se sisteme mbikëqyrëse nuk kanë funksionuar apo që janë penguar me dashje të funksionojnë, thuhet në letër. Sipas Begaj, denoncime drejtuar institucioneve për abuzime ka pasur, por ato nuk janë trajtuar me seriozitet. Një prej këtyre institucioneve është edhe Banka e Shqipërisë, për të cilën Presidenti i Republikës thotë se nuk ka dalluar këto shqetësime, shenjat e një skeme kriminale në dëm të kredimarzve. Motej, Presidenti Begaj shprehe se mashtrimi me mikrokredit nuk duhet cilësuar thjesht si një çështje penale, por kërkon edhe rishikimin e ligjit. Në letrën drejtuar kuvendit, Bega i kërkon nga deputetët që me fillimin e sesionit të ri parlamentar në shtator, të fillojnë edhe punën për ndryshimet e nevojshme ligjore që kjo situatë mos përsëritet më.